Mirë të vjen me informacione të tjera. Vangel Tavo u betua sot si kryetari bashkisë së Himarës. Në fjalimin e parë premton më shumë investime dhe si do të jetë kryebashkiak i të gjithë qytetarëve. Unë do të drejtoj duke i shërbyer çdo banori pa dallim bindjesh politike, statusi shoqëror apo përkatësie zone e krahine. Kjo bashki nuk do të ketë asnjë ngjyrë partijake sepse Himara është një dhe e pandar. Bashkia e Himarës nuk do të jetë preferenciale, por gjithë përfshirëse nuk do të jetë një godin burokratike, por një qendër komunitare me zemër e me mendje, që përkujdeset thellësisht për nevojat jetike të banorve e që ideon plane zhvillimore që do të konsolidojnë Himarën e së ardhmes, ashtu siç e meriton Kartolina e Jugut dhe e Rivierës së vendit, destinacioni më mikpritës, më tërheqës e më i mrekullueshëm i vizitorëve vendas dhe të huaj, thandër të tjera, Vangel Tavo.